Mi mbrëma miq dashur, nga televizioni në TV-s. Ja ku jemi përsëri dhe në këtë puntat e arshme të emisionit Box Shëndeti. Sot jemi në ditën e bugur, ditën plot lumturi dhe bot plot begati, madje dhe plot paqe. Është dita dashur miq, jo vetëm për besimtarët, por vetëm për vëllezërit dhe motrat muslimane, por për gjithë botën. Sepse kjo fjalë ose kjo ditë nuk është ose nuk simbolizon vetëm ditën e një kurbani. Kjo ditë simbolizon edhe pjesën e kurbanit zemrës, kurbanit shpirtit, edhe kurbanit fjalëve. Ne me fjalën kurban nuk është se simbolizojmë vetëm fjalën apo veprimtarinë apo aktin që të derdhim gjak, që të bëjmë diçka vetëm për hir Zotit, por është fjala për shpirtin ton, për veprat tona dhe për mësimin e veprave tona, të cilat duhet që të nxjerrim nga veprat e mbarshme ose nga vitet të cilat kanë kaluar më përpara. Krijuesi na begatoft, na mbush zemrën me paqe dhe me harmoni, dhe jo vetëm me fjalë të cilat i themi vetëm në mënyrë sipërfaqësore. Nga Luciano Bardhi dhe nga televizioni në TV-s, urojmë të gjithë, jo vetëm besimtarve musliman, jo vetëm vëllezërve dhe motrave tona të nderuar dhe dashura, por gjithë botës, sepse kjo fjalë simbolizon jo vetëm këtë akt, por simbolizon aktin e shpirtit, aktin e fjalëve të cilat burojnë nga frekuencat tona energjetike. Gëzuar miq dashur, sa më shumë paqe dhe mirë kuptim, sepse bota për këto ka nevoj. Pa humbur kohë, do kalojmë pak te pjesa e emisionit sotëm, miq nderuar. Si që dim, jemi në stinën e verës. Madje kemi hyrë në stinën e verës. Dhe për këtë gjë, para se të diskutojmë mbi këtë tematik shumë të rëndësishme, do të ndjekim një lutem një insert shumë të shkurtër. Uji është një nga nevojat më thelbësore të trupit të njeriut. Trupi ynë ka nevojë të jetë i hidratuar për funksionimin optimal të trupit dhe për kryerjen e proceseve metabolike. Dehidratimi është një nga shkaktarët kryesor të lodhjes dhe problemeve me marramendjen, kështu që pirjeja mjaftueshme ujit është rëndësishme, por gjithashtu edhe konsumimi i tij në mënyrën e duhur. Shumica prej nesh bën gabime të zakonshme gjatë pirjes së ujit, që mund të na shkaktojnë telashe. Nuk rekomandohet të konsumoni ujë gjatë qëndrimit në këmbë. Kjo për shkak se sipas ekspertëve, nuk e lejon trupin të marrë lëndë ushqyese nga uji, sepse ato shkojnë drejt për drejtë në stomak, njëkohësisht mendohet se ndikon në nivelin e oksigjenit, shëndetin e mushkërive dhe të zemrës. Mos pini ujë me shpejtësi. Të pini sasi të mëdha ujë me nxitim ndikon keq në shëndetin e veshkave, prandaj këshilloj që të konsumoni ujë ngadalë, pasi ka përfitime të shumta, ndikon pozitivisht në funksionimin tretës dhe përmirëson metabolizmin. Shmangni pirjen e ujit pak para ose pas një vakti, 30 minuta përpara dhe 25 minuta pas vaktit të ushqimit. Pirja e ujit më njëherë para një vakti duhet të shmanget, pasi kryerja e kësaj mund të bëjë që të ndjeni të ngopur dhe nuk do të keni mundësi të hani sa duhet. Gjithashtu pirja e ujit më njëherë pas vaktit mund të ndikojë në procesin e tretjes dhe mund të shkaktojë probleme me përzierjen dhe kapsllëkun. Kjo është shumë e keqe për trupin tuaj. Ndërsa filloni procesin e tretjes pas një vakti, lëngu i stomakut përpiqet të shpërbejë ushqimin. Nëse pini shumë ujë në këtë proces, lëngu juaj gastrik zvoglohet dhe insulina rritet. Pirja e më shumë ujë përpara se të filloni një vakt gjithashtu ka të njëjtin efekt. Konsumoni ujë pak nga pak me vaktin tuaj. Prisni rreth 30 minuta pas ngrënjes, kështu tretja e ushqimit do të fillojë. Është ideale të pini ujë 40 minuta para vaktit. Atëherë ndoshëm nderuar miq, një insert ku bëhet fjalë për pjesën e konsumimit të ujit. A e dini se shumica prej nesh, madje edhe ne vet, bëjmë gabime gjatë konsumimit të një elementi pothuajse më të rëndësishëm të jetës tonë. Sot do diskutojmë pak për 6 gabimet të cilat ne i bëjmë kur bëjmë ose kur përdorim ujin. Siç e dim, uji është një ndër elementet që krijuesi na ka falur që ne të mbajmë të trup ose që të mbajmë amanetin që na ka dorëzuar. Bëhet fjalë për, siç u thash edhe pak më parë, për 6 gabimet të cilat i bëjmë pa patur një vedije ose pa patur konsciencë të plotë fiziologjike dhe mjekësore. Do thonë ju, përse i bëjmë këto gabimet, përse nuk na e kanë mësuar, ose përse i përsërisim të njëjtat gabime. Nuk është se janë gabime cilat, ose janë disa gjëra cilat shkruhen në leksione mjekësore ose në libra të ndryshëm, por janë disa gabime cilat bëhen mirë që të, mund të themi ne, që të reduktojnë, ose mos të përsëriten më. A e dini se cilat janë këto? Pra, tani do t'i dhemi aty. Tani në stinë e verës, ka shumë këshilla cilat këshillojnë që personat, njerëzit, grupmoshat e ndryshme, kategoritë e ndryshme, duhet konsumojnë 3-4 litra, 5 litra, 6 litra, jo miq të nderuar. Nuk bëhet fjalë për një konsumim të shtuar apo të tej shtuar të përdorimit të ujit. Patjetër që uji nuk zvendëson kur, asnjëherë, përdorimet ose lëngjet me gaz. Madje,
lëngjet me gaz, më falë, nuk zvëndsojnë kur kryesisht përdorimin e ujit. Coca-Colat, amitat, pijet e ndryshme, pijet egzotike, asnjëherë kur nuk zvëndsojnë përdorimin e ujit. Siç e dim gjithë, ndonse është edhe pjesa e sezonit turistik bregdetar, të gjithë njerëzit zgjedhin që në vend të ujit të konsumojnë pije egzotike, por kjo është e gabuar. Sot do të flasim për 6 gabimet të cilat bëjmë gjithmonë. Atëherë do ta zgjedhim me gabimin e parë, që bëhet kur konsumohet ujë. Konsumimi i ujit të ftohtë. Konsumimi i ujit të ftohtë. Siç e shikoni dhe ju në foto, kemi pamjen e një gote me akull. Do thoni ju, pse thua kështu a Luciano? A mos valje çmendur, donse jashtë shumë vap dhe ti po na thua që të konsumojmë ujë ambienti. Kjo në varësi të funksioneve fiziologjike, në varësi të funksioneve metabolike, mitokondriale të mërqis, është e gabuar, sepse rezulton me një disfunksion të nervit vagus. Pra, konsumimi direkt i ujit të ftohtë dëmton sistemin nervor parasimpatik, ose komandantin e sistemit nervor parasimpatik, që është pjesa e vetëm e nervit vagus. Vagusin e kemi bërë dhe një në një emision më të kaluar. Dhe konsumimi direkt i këtij ose më saktë i përdorimit të ujit, që është me akull ose që është shumë i ftohtë, mund ta themi ne dëmton procesin tretës ose dëmton sekretimin apo prodhimin e disa enzimave tretëse. Siç u thash edhe disa sekonda më parë, vagusi kontrollon gjitha organet tona. Duke qenë se del nga pjesa jonë e qafës, ky nerv ka një transportim ose ka një rrugë shumë të gjatë. Del nga pjesa e trungut cerebral, pra nga pjesa e qafës, shkon në pjesën e krahërorit, shkon në pjesën e organeve tona të brendshme, madje deri në pjesën e mesme ton pelvike. Pra, organizon rrahjet tona ose ul tonusin kardiak, organizon kryesisht pjesën e kontraktilitetit ose pjesën e shtypjes, pjesën mund ta themi ne të strukturës bronkiale ose të alveolave pulmonare. Organizon pjesën e sekretimit ose pjesën e prodhimit e enzimave tretëse duke dërguar informacion me anë të fijeve motorike parasimpatike ose me anë të ganglioneve presimpatike në strukturat perimukozale, të cilat janë pjesën periferike të mukozave tyre. Pra gabimi i parë që ne bëjmë me konsumimin e ujit është direkt konsumimi i ujit me akull, i cili dëmton ose shkakton çrregullime disfunksionale të sistemit nervor parasimpatik, i cili organizohet ose ka si funksion kryesor apo ka si pararendës kryesor nervin vagus ose nervin endacak, i cili del nga sulkusi lateral posterior ose nga faqa e pasme, kryesisht e palcës së zgjatur, ku kalon ose ku del së bashku me nervin okulomotor, që nervi okulomotor inervon kryesisht muskujt e syrit, nervin kryesisht oculus lateralis, oculus medialis, oculus anterioris, këto janë disa nerva, del së bashku me nervin ose më sakt me venën jugulare internale ose në përbërje të tufës neurovaskulare dhe me anë të arterës karotide interne. Pra endet nga pjesë e qafës, del në përbërje të strukturës arterës karotide internale, futen trupin brakiocefalik dhe mbrapa kryesisht mund ta themi ndonse ka një përqendrim të drejtë ose një përqendrim të mesëm, shkon te gjitha organet dhe merr informacion nga ato. Pra gabimi i parë ishte konsumimi i ujit të ftohtë. Kalojmë mund ta themi ne te pjesa e dytë e përdorimit. Do thoni ju cila është gabimi i dytë që ne bëjmë? Përsëri është një gabim që ne bëjmë pothuajse gjithmonë. Është konsumimi i ujit ose është përdorimi i ujit, mund ta themi ne i vrullshëm, ose është direkt konsumimi ti. Madje, këtu kemi foton e konsumimit ujt në këmpë. Përdorimi ujt në këmpë është gabimi dytë, i cili bëhet pothuajse nga gjithë njerëzit. Madje, edhe vetë profeti i nderuar, profeti Muhammed, ka folur edhe për pjesën e përdorimit të ujt që në këmpë është i gabuar. Sepse duke qënë se funksionet fiziologike, funksioni mitokondris, funksioni mërqis, madje këtu dëmtohet edhe pjesa e enzimës ose pjesa ne i themi proteazave të ndryshme ose pjesa e gastrinës dhe pjesa e pentagastrinës. Pra këtu ka një mbiprodhim më të theksuar të gastrinës, e cila bën që të prodhohet shumë acid hidroklorik. Dhe duke qenë se ne konsumojmë ujë në këmbë, atëherë do të përdoret apo do të prodhohet më shumë acid hidroklorik dhe kjo do të shkaktojë reflukse ose do të shkaktojë një çrregullim kryesisht pjesës përsëri të sistemit nervor parasimpatik apo do të shkaktoj një çrregullim
nervor, të influksacionit, gastrokolik, pra të stomakut dhe të zorës trash. Gabimi numër 3 i cili po thuaj se ne bëjmë të gjithë. Si që e dim të gjithë, përdorimi ujt nga qezma, pa tjetër që është i gabuar. Shumë studime kanë arritur në përfundimin se krahas bisfenoleve, krahas fitalateve të ndryshme, këtu ka dhe disa nanopartikula cilat vërtet shkaktojnë një dëmtim në pjesën e qarkullimit gjakut, pra shkaktojnë një verbim ose një çrregullim të gjendrës spinale, farë klorurit, farë kryesisht të nanopartikulave të tjera të cilat ndodhen në pjesën e ujit, këtu kemi dhe dëmtim të funksionit të pine alociteve, të strukturës stromale dhe të strukturës parenkimale, pra të pjesës së jashtme të trabekulave që ndërton gjendrën pineale, këtu jemi me një indlidhor i cili ka shumë qeliza, ka shumë nerva, ka shumë neurone, stratum molekularus, stratum granulosis, stratum ose stratum polimorfe oriens. Pra ndërtimi brëndshëm i pinaloziteve mund të verbohet nga pjesa e përdorimit të ujit nga qesmat, fal nanopartikulave që uji përmban. Cili është gabimi numër 4 që ne bëjmë pothuajse gjithmonë? Gabimi numër 4 është pothuajse shkakton një detres këtu të sistemit urinar. Pra, lodh pak edhe veshkën, edhe pjesën e mbiveshkores. Këtu, kur ne lodhemi shumë, kur ecim shumë, kur bëjmë ecjet e gjata, ose kur bëjmë një aktivitet të sforcuar, si për shembull një palestër, ose një vrap, një sforcim të theksuar të muskulaturës subendomiokardiale, ose kur lodhin enzimat e heparit ose të mërqis, apo kur lodhim enzimat proteolitike të pankreasit, ne më pas, me anë të inicimit të propio melanokortinës, si dhe me anë të inicimit të neuropeptidit Y, që neuropeptidi Y i ngjan hormonit të grilinës, ku inicion pjesën ose prek pjesën e bërthamës hipotalamike, kryesisht ventromediale, që është pjesën mund të themi në engacmimit të funksionit kardiohidrik, sepse qëndra kryesore e stimulimit ose qëndra kryesore e marrjes ujit është në bërthamën laterale hipotalamike ose është në regionin suprakiasmatik të pjesën e hipotalamusit, i cili kontrollon gjithë funksionin ton kryesisht të balancës kardiohidrike, neurohidrike, neurogastroendohidrike. Pra, në qoftë se ne konsumojmë ujë me një, mund të themi ne me një energji shumë të madhe ose me një fluks apo konsumojmë dhe pjesën e përdorimit, duke qenë se pjesa e bidonit ose pjesa e një bidoni plastik është shumë e madhe dhe ne hedhim direkt, atë ne marrim dhe ajër i cili është i dëmshëm për strukturën tonë pulmonare, sepse konsumimi ujit duhet të jetë i ngadalt edhe i rregullt dhe strikt, sepse stomaku jon, moshkërit tona nuk janë vetëm qeska, mbush dhe zbraz, sepse duke qenë se ne përdorim ujë në një hapësirë shumë të madhe, aty futet shumë ajër dhe këtu çrregullon shumë pjesën e influksacionit të sistemit nervor simpatik dhe të sistemit nervor parasimpatik, pra të sistemit nervor autonom si dhe të sistemit nervor somatik. Sistemi nervor kryesisht autonom realizon influksacionin ose pjesën e realizimit të inervimit të organeve të brendshme ose të strukturës somatomotorike, somatoviscerale të organeve të brendshme, ndërsa pjesa e sistemit nervor kryesisht somatik ka një bashkëpunim ose ka një komunikim me mjedisin e jashtëm. Pra, konfirmon ose bashkëpunon gjithmon me sistemin integumentar të lëkurë se çfarë po ndodh jashtë. Por nëse bëhet konsumimi ujit në mënyrë direkte me një gyp shumë të madh ose më saktë me një hapësirë shumë të madhe, atëherë ne do të marrim shumë ajër dhe nuk do t'i lejojmë pulmoneve tona për të ndirë ashtu si që duhet pjesën e dioksidit të karbonit, i cili është akumuluar të regjoni i alveociteve ose të regjoni i strukturës internale të parenkimës son pulmonare, që është cipa e init lidhor, ku merë kryesisht pjesën e dioksidit karbonit dhe lejon kryesisht hapjen ose transportin oksigenit. Pra këtu ndalet ky proces ose pson një disfunksion mitokondrial. Pra konsumimi në këtë mënyrë i ujit dhe hapja e gojës kaq e madhe ka të bëj ose manifeston me një lodhje të mitokondris edhe me një lodhje kryesisht të epoksidihidratazave apo të konvertimeve biologjike të cilat ndodhin në hepar. Por këto do t'i flasim pak më vonë. Pra, cili është gabimi 5 që bëhet me përdorimin e ujit? Pra, këto gabime të cilat unë përmenda, po thuaj se i bëjmë të gjithë, por
është gjëja kryesore që ne të marrim mësim prej këtyre gjërave dhe të veprojmë ashtu siç duhet. Përsëri këtu kemi një foto ku bëhet fjalë për një person i cili përpara ka pjatën e tij të ushimit dhe në anën tjetër ka gotën e tij të ujit. Të gjithë e dim që dhe këtu futet një hadith ose këtu futen shumë gjëra nga ana e librave të shenjtë, pra konsumimi i ujit gjatë ushimit nuk është i rekomanduar si nga ana fiziologjike, por dhe nga ana e sistemeve tjera, mund ta themi ne fiziologjike. Sepse përgjatë konsumimit të ushimit, atëherë këtu do të kemi një çrregullim të enteropeptidazave. Enteropeptidaz çfarë do të thotë? Entero kryesisht është e brendshme. Enter ose sistemi tretës, ndërsa peptidaz. Daz do të thotë prerse ose coptuese, ndërsa peptid do të thotë një strukturë proteinike. Pra është një protein e cila ndan ose copton strukturën e proteinës, ku e konverton në aminoacide deri në vargje polipeptidesh, në vargje tripeptidesh, në vargje dypeptidesh. Pra, konsumimi ujit gjatë ushqimit nuk është i rekomanduar nga ana fiziologjike. Dhe përdorimi më i sakt, më adekuat i ujit është 25 minuta deri në 30 minuta para ushqimit dhe 25 minuta deri në 30 minuta pas ushqimit. Pra, këtu do të kemi edhe përsëri një çrregullim të prodhimit të bikarbonatit, ku bikarbonati është përsëri një protein e cila prodhohet nga funksionet proteolitike të pankreasit, ku stabilizon pH-in në pjesën duodenale, si dhe pH-in në pjesën e antrumit pilorik, që është pjesa fundore e stomakut, ku bëhet gati që lënda ushqimore ose lënda e cila quhet kimus, që është prodhuar ose që është formuar nga pepsinogjeni dhe nga pepsina, për të dalë në pjesën duodenale ose për të dalë në mukozën e zorrës sollë. Pra këtu kemi lehtësisht një frenim dhe çrregullim të traktit tretës. Pra ne nuk marrim mjaftueshëm lëndët ushqimore në qoftë se kurim kryesisht to gabime. Madje konsumimi i ujit gjatë ushqimit shkakton dhe pak nervozizëm të nervit vagus apo të bërthamës dorsale, të bërthamës kryesisht ambigus. Pra këto janë bërthamat e nervit vagus, nukleus dorsalis, nukleus solitaris, nukleus ambigus, nukleus vag. Këto janë bërthamat të cilat inervojnë organet e brendshme, duke nisur që baroreceptorët e arterjes karotide internale, baroreceptorët e trunkut brachiocefalik, baroreceptorët e trysnisë osmotike, të cilat ndodhen në dhomat e sipërme të zemrës, natriumin e djathtë, natriumin e majtë. Pra, konsumimi i tillë është i dëmshëm nga proceset, përsa i përket proceseve fiziologjike. Vim edhe te pjesa e gabimit të gjashtë që ne bëjmë gjatë konsumimit të ujit. Atëherë, duke qenë se ne i kemi radhitur pjesën e përdorimit të konsumimit të ujit, gabimi 6, ndonëse është një gabim i cili bëhet pothuajse përkundrejt mund ta themi në gjithnjë dhe nuk është se ka një afat të caktuar përdorimi. Atëherë e kemi fjalën për përdorimin e lëngjeve ose zvendësimin e lëngjeve, zvendësimin e përdorimit të ujit me anë të lëngjeve. Kjo nuk është e rekomanduar. Pra ndonëse ne i themi vetes tonë që jemi duke konsumuar lëngun e mollës, lëngun e portokallit, lëngun e bananes, ose një koktej frutash, dhe nga ana tjetër të zvendësojmë ujin. Absolutisht që nuk është e saktë. Uji brenda vetes tij nxit prodhimin e qelizave ose nxit prodhimin e strukturës sinit kërcor. Pra nxit zhvillimin, rindërtimin, pjesën kryesisht rigjenerimit të osteoqelizave osteoprogenitore, të qelizave të osteoblasteve, të osteociteve, të osteoklasteve, ku këto marrin pjesë në rindërtimin ose në ndërtimin kryesisht endokondral të kockës, pra ose në kaspazat mitokondriale, apo në epoksid hidrataza, të cilat marrin pjesë në konvertimin biologjik të barnave në mëlçi, ku i bëjnë ato të tretshme dhe ku i bën ato në formë jo helmuese për mëlçin. Pra, zvendësimi i lëngjeve ose zvendësimi i ujit me anë të lëngjeve të ndryshme, pra në vend të ujit, në qoftë në vend të lëngjeve, në qoftë se në vend të këtyre, në vend të përdorimit të ujit, në qoftë se ne përdorim lëngje të ndryshme, atëherë në këtë moment ne do të kemi një stres të funksionit fiziologjik. Pra, konsumimi i ujit nuk konsumimi i ujit nuk ka aspak ose nuk krahasohet absolutisht me përdorimin e këtyre lëngjeve të ndryshme, cilat neve na japin për një moment
një, mund ta themi një kënaqësi, pra arritin pjesën e sekretimit të endorfinave. Dhe përdorimi këtyre lëngjeve, që të ketë një krahasim adekuat me përdorimin e ujit, absolutisht nuk krahasohet. Uji duhet përdoret pothuajse nga të gjithë dhe nuk krahasohet në asnjë mënyrë me përdorimin e këtyre fundeve. Pra, përmendëm 6 gabimet, të cilat ne pothuajse i kryejmë gjithnjë. Dhe nga unë Luciano Bardi dhe nga televizioni në TV-s, do të rishihemi përsëri në puntatën e ardhshme të emisionit Box Shëndeti. Natën e mirë dhe miru takofshin.